Mos harroni të bëni subscribe në kanalin tonë në YouTube, Jeto shëndetshëm. Djali gjithmonë donte një baba, një ditë në nëna e gjen pjesën e humbur të familjes. Të jesh prindi vetëm është e vështirë, sidomos kur fëmia juaj dëshiron të ketë një familje të plotë si fëmijët e tjerë, por fatmirësisht kjo nënë vetme më në fund gjeti pjesën e humbur të familjes. Natalie Captri nga Munshin, Indiana, gjithmonë ka patur një figurë pozitive dhe të qëndrueshme. Babai për djalin e saj 7 vjeçar, Rilan, i cili nuk kishte një baba pothuajse gjatë gjithë jetës së tij, është diçka që ai gjithmonë ka dëshiruar, tha ajo. Është diçka që ai gjithmonë ka dëshiruar, ka thënë ajo. Un kur shija atë të këshikon të fëmijët e tjerë me bavalarët e tyre, kjo ma thyën të zemrën. Gjdo gjë ndryshoj, kur kap tri, u takua me një mik të vjetër të shkollës e mesme, Gjoj, i cili ka dy fëmijët e vejqëll shpejt zbuloj se a ishte pjesa e unë për e familjes të tyra. Unë me njerë u dëshurova me të dhe fëmijët e ti. Prej ditës e par nuk kemi kaluar as një ditë pa par njëri tjetrin. A i nga ka të reguar se qëfar është të kesh një familje, tha jo. Joe e ndimon të rilanin me detyrat e shtëpis, në gjisnin bicikletën së bashku. A i e mësoja të se si të luaj golf. Kjo është ajo që a i gjithmon ka dashur. Kjo është ajo që ne kemi kërkuar gjithmon. Ne imi kaq me fat që kemi join. Qifti u martua më 17 shkur dhe vendosi të shkruaj ose të thot zotimet e tyre për fëmite vejgjel. Dhe ajo që Joe përgatiti të thosh dhe për Rilan, ishte një moment që krapëtri nuk do të harroj kurr. Un preptoj që gjithashtu do të jem aty kur të kesh nevojë për dikë i cili mund të jetë një trajner, një baba, një mik, çdo gjë që ju nevojitet, gjithmonë mund të vini tek unë dhe un do të jem shpatulla juaj. Un të dua Bob tha Joy për Rilan dhe pse këto fjalë mund të kenë qenë të shkurtra dhe të ëmbla, ato nën kuptuan botën për mua dhe unë e di se ata do të ishin bota për Rilan. Ai shpërtheu në lot duke dëgjuar premtimet e Joy-t, tha ajo. Mos harroni të bëni subscribe në kanalin tonë në YouTube jetosh